Banorët e lagjës si ish-Kombinati Josif Pashko në zonën e Laprakës këtë dhënë kanë dalë në protest pasi prej më shumë se 10 ditësh u është bllokuar rruga kryesore që I lidh ata me yshëshin Shqiponia. Qytetarët janë shprehur kundër këtij bllokimi dhe kanë ndërhyrë edhe vetë për të bërë të mundur zhbllokimin e rrugës. Bizneset tona nuk punojnë. Fare s'punojnë sepse e kanë bllokuar pa parlamentin, pa tabelë, pa punim në rrugë pa asgjë. Gjitha rrugët ne u kanë bllokuar. Këtej po, andej po. Këtej po, ku do shkojmë na? Na kanë bllokuar edhe rrugën. Nuk na lejnë me shku as në spital, as në shkollë, as në dalje nga Tirana. Ka 2 javë që është bllokuar rruga, nuk ka pas një tabelë. As nuk kanë vendosur akoma për treguese pse është bllokuar rruga. Rruga nena duhet I lirë se kemi nevojë të lëvizim. Unë kam 2 fëmijë në shtëpi, kam pleqt. Të bëj rrethin, të dal te spitali më duan 40 minuta në mëngjes. Sipas tyre nuk ka patur asnjë njoftim për bllokimin e kësaj rruge dhe as ndonjë projekt për të cilin të jenë vënë në dieni. S'kan ku çojnë fëmin, as në shkollë, as në kopsht, as në spital as kur janë bllokuar këtu. Bllokuat janë atë, bllokuar krahu janë, vetëm kë krahu këtu ka ngel. Nëse dim pse bllokojnë, se kanë seruar popullin me ditë pse ka bllokuar. S'ka pas as njoftim do të bllokojë rrugën. Njoftim në dakor se bllokojë rrugën, gati vim ne kur kalojm. Ti bish 3-4 kanë më dorë la plaka. Çam më vesh çam bëmë kështet. Ke lajë nuk ka ku shkoj as ke spitali, as ke shkolla, as ke ambulancë, as ke aktivitet. Është komplet e bllokuar. Ne gjithë shërbimet që lajë kanë la plaka, si ka këtë rënë. E kanë la plaka. Ka dhe shkollën la plaka. Ka dhe ambulansës në Laprak, kopshës në Laprak, qenës në Laprak, dyqanës janë në Laprak. Në lidhje me protestën në zonën e Laprakës për Fax News ka reaguar edhe autoriteti rrugor shqiptar. ARRSH ka shpjeguar se bllokimi I këtij aksi është bërë për të shmangur trafikun në kryqëzimin e rrugës Vangjel Noti me rrugën Gjergj Legisi, kryqëzimi cili bën të mundur edhe lidhjen me ish-Sheshin Shqiponia.